Në momentin që biznesi i vogël vendos një pull tek xhami dhe thotë unë jam biznes i vogël i regjistruar, nuk ka shans të hyj tatimori dhe të vej gjob. Atëherë, ja, kundërshtoni tani propozimin që ka bërë të është propozimi, është propozimi, është propozimi, është propozimi, po kaloni tek pjesa e inspektimit. Do të flasim për çështjen e inspektimit, në momentin që biznesi i vogël nga ngrena sot, nga ngrena sot po flasim për taksime, apo flasim për inspektimin. Po flasim sepse thatë një fjali dhe kemi kohën apo jo. Sepse duhet më kundërshtosh me njëtin argument për të njëjtin argument. Nga ngrenat e biznesit sot janë tagramlesit, tatimorët. Ke biznese që në kohë pandemisë mbajtën njerëzit në punë. Nga xhepi i tyre, nga dhjami i tyre, nga të ardhurat që më fal. Më fal. Po ta mbaroj pra, ta dëgjosh. Jo të gjithë sepse i mashtrojmë pagën e lufteve.